Ende frymëzim për të rinjt bëhet i gjallë Lulzim Basha, ja çfarë njofton. Ish-krye demokrati Lulzim Basha ka uruar 8 dhjetorin ditën e rinisë. Basha shkruan se ëndra europiane që ngriti në 1990 studentët në këmb është ende frymëzim për të rinjt e sotëm. 8 dhjetori 1990 dita që ndau të shkuarën nga ardhmja. Është vepra më e bukur e rinisë shqiptare, frymëzimi më i madh për çdo të ri dhe piknisja rrugëtimit të Shqipërisë Europiane. Ëndra e Shqipërisë Europiane që ngriti në këmb studentët 32 vjet më parë, mbetet jo vetëm ëndra më e bukur dhe më përbashkuese brezave, por edhe më frymëzuese rinisë së sotme. Prandaj dita e rinisë nuk është vetëm një datë historike, është inkurajim për çdo brez për të mos u ndalur, as dorëzuar para vështirësive, por për të luftuar ashtu si 32 vite më parë për një Shqipëri demokratike, një Shqipëri si gjithë Europa, shkruan Basha.